Këto janë rrugicat me kaldrën të Korçës, qytetin në të cilin nga Qaqako jetoj deri në moshën 13 vjeçare. Aty gjenden kujtimet e tij të fëmijërisë dhe dashuria për muzikën, teksa dëgjonte të mëdhenjtë i binin kitarës dhe të këndonin. Mes rrugicave të Korçës ai provonte fuqinë e zërit të tij, duke u përgatitur për të ardhmen që do t'ia shkruante emrin mes këngëtarëve lirik më të mirë që ka njohur Shqipëria. Nëna ime gjithmonë këndonte bukur shumë. Dëshira e saj e madhe ishte që unë të bësha një këngëtar. Dhe ajo më bëri që unë, në vitet e para, kur isha në fillimet e shkollës, të merë një pjesë në aktivitetet në Korçë, e nga vetë natyra isha njëri që desha të këndonja, këndonja shumë bukur këngën, këndonja këngën korçare, të gjitha i llojet e këngëve, po këngën korçare, më smarohet serenatat me shokët e mi, gjithë kohën në Korçë, dashnorëve të njerëve, apo të tjetërve, apo goceve të bukura të Korçës, edhe ishte me të vërtet një monument, kur vije nga shkolla, tre muaj liria në Korçë, bënim një aktivitet të jashtëzakonshëm në Korçë, sidomos në natën. Nga Korça në Kuqov e nga liceu në Ushtri, Gaqo nuk e haroi kur muzikën. Ai do të shkonte në Rusi me një bagazh të mirë të repertorit operistik. Ishte 22 vjeç. Në Moskë, në qytetin që mblodhi jo pak muzikantë shqiptar për të studiuar në konservatorin Çajkovski. Kthimi në vitin 1961 i të gjithë studentëve shqiptar që studionin në konservatorin e Moskës bëri që ai të rikthehej në Tiranë, ku shumë shpejt u emërua solist i parë në teatrin e operës dhe baletit. Erdha këtu në Tiranë dhe u emërua në teatrin e operës dhe baletit dhe këtu pata një kthes të madhe si artist. Sepse këtu unë ndihmova shumë nga njerëzit që ishin në krye të teatrit të operës dhe baletit, Albert Paparisoj, i cili më ka ndihmuar jashtë masës që unë të jem një këngëtar korrekt në skenë, sepse skena ka ligjet e veta, nuk është skena një rrugë, një serenadë, skena. Dhe i ati i dedikojmë shumë që më projektoj për të bërë një artist i skenës. Me të drejtë është vlerësuar timbri i tij papërsëritshëm, që dallonte dhe jepte individualitetin e veçantë. Me interpretimin e tij Gaqo ja jepte rëndësi të veçantë diksionit, kurse me figurën elegante dhe sjelljen skenike, ai tregonte vlera të veçanta aktoreske. Me këto fjalë ka vlerësuar Gaqo Çakon muzikologu i shquar shqiptar Albert Paparisto. Në prag të 80 vjetorit të lindjes ai kujton shumë çka nga këto arritje profesionale, duke mos shmangur dot edhe jetën private. Një moment i paharrueshëm është për të njohja me Luizën, që nga shoqëri do të kthehej pas disa vitesh në dashuri. Luiza ishte gocë e bukur, por sa më preferuar nga të gjithë, unë isha i vogël. I vogël, i erdhëm nga rrethi. Edhe më duke si çudi e madhe, kështu si kjo sa i pëlqenja unë. O sigurisht që e pëlqenja. Pas, nuk e besoj që ajo më pëlqen të mua. Shumë se unë atë. Kështu që ishim dy në lice artistik, në një pedagog, dhe rini me orë të tëra, bëni mua betë, po pa u prekur fare nga sentimentet tona. Këto, bëni mua betë, se Luiza në përgjësi është një mua betë gjesh e përsosur. Po të putin kuadratin e mua betë, të kënaqë shpirtit. Që të këndoje me Gaqon, unë kisha do me thënë, kisha si... Qa bënda i rjenë që konja këshu? Sepse mësonje nga i. Pëton, kisha një emocion. Për shumë, kër këndoja me partner të tjerë, ishim të dy njësoj, edhe kër këndoja me këtë isha si e ndrojtër, së shumë, mos bëjnë e gabim, mos bëjnë një këshu, pëton. Po, kujtimet nga më të mirët, nga më të mirët, nuk ka. Gaqo ka qenë në skenë, për mua mbret. Mbret. Në familje, Gaqo ka qenë shumë familjar. Neve kishim darë rolet, a i ministri jashtëm, unë ministri brëndshëm. Partnere në skenë, por edhe një bashkëshorte e shkëlqyer. Janë këto kujtime që sjellë ndërmënd të teksa ulet mëngjeseve dhe pasditeve për të pirë kafen. Ky është një moment kur ata nisin bisedat e gjata që në fokus kanë kujtimin e tyre më të bukur. Piro Çako, kantautori i njohur për skenën shqiptare, është fëmija i vetëm i tyre që i ka bërë të ndjehen krenar. Piro është maja e dashurisë tonë. Piro është djali mrekullueshëm. Për Piron kam një krenari të madhe shumë. Është i përditshëm në shtëpi. Bile nga ndonjëherë që edhe ai çuditet se si s'ka ardhur sot.
për ka në një punë. Qukitore, si spata ke babi, të ku e babin mamë, këto për ditë. Kërkon të qira profesionale? Shur, sigurisht. Dhe unë e këshëlloj, a i vjen, këtu kemi pianon, vjen, ushtrojët në piano, më të regon gjera që i kryon, më të regon. Po më obete më të mahtë e ka me mamane vetë. Ma atër ka të shethemet më dhaje shumë këtë. Kështë mi dregojnë asë mua. Gaqo Çako, njëndër tenorët më të pëlqyer të publikut operistik si dhe të gjinive më të lehta, ka diçka për të cilën ndjehet krenar në këtë moshë. Dhe kjo është një ndër temat e pakta që e përlot. Jam jashtëzakonisht i lumtur që kam kënduar me dashurinë e shpirtit tim më të madh, këngët më të mëdha për dashurinë, pra dheun i kam kënduar e tash më vjen, që ta them nga shpirti, ajo që e ndjej që kam kënduar me shpirt për theun ti. Me dashurin për popullin, dhe jam i lumtur që kam bërë këtë. Ai ka kënduar në 28 festivale dhe është vlerësuar me shumë çmime të para, të dyta dhe të treta. Një pjesë të madhe të aktivitetit muzikore ka zhvilluar në Teatrin e Operas dhe Baletit, ndaj kjo është arsyeja pse të shtunën e 24 janarit të këtij viti, kur ai mbush plot 80 vjeç, në këtë institucion, në nder të tenorit të njohur, do të zhvillohet një natë gala. Ndër të tjera do të promovohet double albumi i tij me arje nga operat e interpretuara ndër vite e këngë popullore qytetase, si dhe libri biografik me autor Eno Koçën. Por ndonse vitet kanë shkuar për Gaqo Çakon, kjo nuk e pengon as pak që her pas here të ulet para pianos e të këndoj me partneren e tij më të mirë, sepse jo më kot Maria Kalas thoshte: "Ti mbetesh artiste dhe kur zëri yt është me më pak fishek zjarr. Artisti mbetet gjithnjë ai." Në apartamentin e Gaqos dhe Luizës, midis sendeve të ndryshme, ato më me vlerë janë diskjet. Disku i tij me arjet klasike dhe repertorin kombëtar është durata më e bukur që mund t'i bëjë në këtë përvjetor. Familja dhe më pas ky disk i tregojnë atij se si mund ta jetosh jetën në plotësinë e saj.